بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Prej cilësive që do të më tregu kujdes gjithë secili besimtar, në veçanti pasuesit e ehli sunnetit dhe xhamatit, që përmenëm prombi ishte mu largu nga menjëmallësia, mos me pas menjëmallësi nga se Allahu subhanahu wa ta'ala nuk i do ata të cilët janë menjëmdhaj. Dhe se nuk ka mundësi me hi në gjennet, ai cili është menjëmall, ai cili ka qenë menjëmall me tekstin e Kur'anit e me hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hin gjithmonë në xhehenem, kurse ai që ka qenë menjëmall me njerëzit, me një masi është për gjënove të cilat nuk falen. Po ashtu e sunneti dhe xhamati i kanë edhe dy cilësi, e që duhet më kujdes gjithë se cili prej neve që të kemi ato janë mëshira dhe morali i mirë. Më pas mëshirë, me pas rahmet, mos më kanën njerëz të cilët nuk kanë rahmet, nuk kanë mëshirë në atë që Allah subhanahu wa ta'ala ka caktuar të ketë mëshirë. Por të thoshte Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah subhanahu wa ta'ala e pas mëshirua ehli sunneti wal jamaa, pasuesit e sunnetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe xhamatit të sahabëve, e xhamatit muslimanëve, arhamun nas, janë më të mëshirshmit e njerëzve, o alemuhum dhe më të ditërit e tyre. Pra lesleti i kanë dy cilësi që nuk i kanë grupazionet e tjera. Arhamuhum janë më të mëshirshmit ndaj tyre, o alemuhum edhe janë më të diturit për çështjet e fesë, për çështjet e halalit dhe çështjet e haramit. Se i përket mëshirës, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith sahih, la yerhamu Allahu man la yerhamu an-nas. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk e mëshiron atë të cilin nuk i mëshiron njerëzit. Ose ai i cili nuk është i mëshirshëm ndaj njerëzve, për ato nuk ka më vonë i mëshirshëm Allahu subhanahu wa ta'ala. وفي الصحيح أيضا gjithashtu në sahih të Imam Bukhariut gjithë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë innama yarhamu Allahu min ibadihi ar-ruhama. Allah subhanahu wa ta'ala i mëshiron me rahmetin e tij prej robërve të tij vetëm ata të cilët kanë qenë të mëshirshëm. Kurse në Sunen transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ar-rahimuna yarhamuhum ar-rahman. Ata të cilët janë të mëshirshëm do t'i mëshiron mëshiruesi Allahu subhanahu wa ta'ala. Irhamu man fil ardi, mëshironi ata të cilët janë në tokë. Yarhamukum man fis sama, ju mëshiron ai i cili është në qiell. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe këto tre hadithe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregojnë për domosdoshmërinë që duhet cilësi e domosdoshme që duhet me qenë të gjithë secili besimtar nëse dëshiron me fituar mëshirën, rahmetin e Allahut subhanahu wa ta'ala. E mëshira, rahmeti e Allahut subhanahu wa ta'ala është e nevojshme për robin duke qenë dynjë në veçanti në ahiret. Nga se ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, nuk hin xhennet, la yadkhulul janna ahadan, nuk mundet me hije në xhennet kërkush me punën e vet. S'ka mundësi me hije në xhennet kërkush me punën e vet, përveç se nëse e mëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala. Qalu ya Rasulullah, sahabët i thanë, o pejgamberi Allah,
subhanahu wa ta'ala wala ant, as ti nuk i mundësi me hi në xhenet me punën tonë, qale wala ana, tha as unë, illa përveç nëse më mëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra çështja e parë tepër e rëndësishme është se kërkush prej robëve, kërkush prej besimtarëve muslimanëve nuk ka mundësi me hije në xhennet nëse nuk e mëshiron Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk ka mundësi me hije në xhennet nëse nuk e mëshiron Allahu. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka pru prej kushteve me hije në xhennet besimi dhe veprat e mira dhe kundërshtimi i kufrit, por se kjo nuk është e mjaftueshme për me hije robin xhennet, nuk mundet, nuk ka mundësi. Nga se xheneti është shumë më i shtrenjtë se sa ka pas mundësi robi me punu këtë dynjë. Xheneti është shumë më i vlefshëm. Xheneti është shumë më i shtrenjtë se sa ka pas mundësi robi me punu këtë dynjë, sado që të ketë punu. Se kur është transmetuar sahih për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se dikush për njerëzve që ka jetuar para neve e ka bo ibadet Allahu subhanahu wa taala 500 vjet. Pastaj kur ka vdek Allahu subhanahu wa taala e ka thonë apo do më të shkije në xhenet me mëshirën time apo do me punët e tua. Ai ka thonë o Zot se ka menuar që ka shumë punë, ka thonë me punët e mia, se ka bo 500 vjet ibadet Allahu subhanahu wa taala. Pastaj kur ja ka marrë Allahu subhanahu wa taala punët e tij, nuk e kanë arrit me akthy begatin veç syve që ka dhënë Allahu subhanahu wa taala në këtë dynjë. S'ka mujt me paguar, veç që begati që ka dhënë Allahu. E mos folë për begatit e tjera që i kena në këtë dynjë, e aq më pak për begatit që vinë në ahiret. Për cilat ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fi ma'ayn la syni nuk i ka po kur ka shumë mirë, s'ka po kur asnjë begati. Wala udhunun sami'at, as veshe nuk kanë dëgjuar kur hiç për asnjë mirësi, wa ma khatara ala bali bashar, as nuk ka mujt njeri me paramenu, as nuk ka shkuar në mend njeriu se në xhennet ka asnjë begati, asnjë mirësi. Atëherë nuk ka mundësi me fituar robi këto begati me punët e veta, illa përveç nëse e mëshiron Allahu. E kur e mëshiron Allahu subhanahu wa taala ata të cilët janë konë të mëshirshëm në këtë dynjë. Irhamu, mëshironi ata men fil ard, cilët janë tokë, yerhamukumullah, ju mëshiron juve Allahu subhanahu wa taala. Innama yerhamullahu min ibadihi ar-rahama, Allah për i robëve të vetë i mëshiron vetëm ata të cilët janë të mëshirshëm. Edhe më tepër se sa kjo, se ai që ka bo ibadet 500 vjet, ka diçka edhe më tepër. Se ai që ka bo ibadet 500 vjet o ka njeri. E mes ibadeteve ka pas mundësi me pas mangësi, edhe ka pas gjithë se si gjunohet. Ase robi është gjunaqar. Që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith, kullu ibn Adama khata'un, gjithë se cili prej bijve të Ademit është gabimtar. O khairul khata'in tawwabun, e më të mirët janë ata që gabojnë, që gabojnë që pendohen. Ka disa krijesa të cilat nuk i bojnë gjuna Allahut kur. La ya'sun Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kur nuk i bojnë gjuna Allahut dhe i kryjnë gjithçka që urdhon Allahu subhanahu wa taala. Atë janë melekët. Për dallim prej neve, ibadetin e bojnë preciz, pa gabime, edhe në gjunoa jashtë e ibadeteve nuk bin. Nuk i thejnë urdhat e Allahu subhanahu wa taala dhe punojnë gjithçka që urdhon Allahu. Është transmetuar hadithet e sakta se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ka disa melek prej ditës kur i ka krijuar Allahu subhanahu wa taala deri në ditën e Kiametit rrinë vetëm në sejdë duke madhruar Allahu subhanahu wa taala. Sa melek të tjerë rrinë vetëm në ruku duke madhruar Allahu subhanahu wa taala, kur pa që kryt, kur të bëhet dita e Kiametit i thojnë Allahu subhanahu wa taala subhanak, ti je i lartësuar, ma abadnaka haqqa ibadak, nuk të kena adhuru qysh e meriton të adhurime. Është e qartë. Ne jena njerëz që kena gabime, gjunohe, harame, edhe obligimet të cilat i kena nuk i kryjmë krejt. Edhe nëse i kryjmë, i kena e kryjmë me të meta, nuk e përkryjmë vepre.
Se pejgamberi sa ka thonë në robi merr pi namazit dikush një 10, dikush në natën, dikush një tjetër kështu më radhë. Edhe apet mi jep vetë siguri se ka me në xhennet, pa më shuru Allah s'ka mundësi. Me lekë të cilët nuk e qojnë kryt prej sesh dhe kur, prej momentin që i ka kriju Allah, dhe në ditën e kiametit, kur dalin ditën e kiametit për Allah është i dhënum, me një dhënim që asë një dhënum kur për para, as nuk e dhënohet mrapa ma që ashtu kur, me lekë të thënë Allah të je shumë i lartësuar, na nuk e na mujt me të adhuruar, ashtu qyshe meriton të adhuruar. Për të duhet gjithë se cili rob besimtar që e beson Allah subhanahu wa taala dhe ditën e kiametit, më konë i mëshirë shumë me ata që Allah subhanahu wa taala na ka urdhënu me konë mëshirë shumë. Nëse dëshirojmë me këtë me fitu mëshirën e Allah subhanahu wa taala në ditën e kiametit. Sa i përket mëshirës, ne jemi të detyruar, kemi obligim që t'jemi të mëshirshëm jo vetëm me njerëzit, po me të gjitha krijesat të cilat na rrethojnë neve ose me të cilat na kemi kontakt. Për të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka urdhënuar ummetin e tij që edhe kafshët i thërë, edhe pulën kur e pren me sprej stikën mirë, edhe me bë thërë në formën më të mirë, njërë që mos me shkaktue ma e pakta rrugë që shkakton dhimbje, është rruga e thërjes sipas rregullave që ka pru Allah në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith. Dhe kjo jo për diçka tjetër, veç mos me tregue vërashësi ndaj krijesave tjera. Me u tregue të mëshirshëm ndaj krijesave tjera me të cilat na kemi kontakt. Dhe kjo është kuptimi i hadithit për të cilin ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam li talibul ilm, për kërkuesin e diturisë. Bojnë dua të gjitha krijesat, derisa bën dua edhe peshku në deti për atë që lyp dituri fetare. Pse bën dua? Për shkak se ai tregon rregulla se çysh është mas miri me bë qoftë edhe therrën e peshkut, nxjerrjen e peshkut. Mos me maltretu me mënyra, me nxjerr shpirtin aty me mënyra jetë lejume. Do thonë gjithë secila krijesë përfiton nga kërkuesi i diturisë. Për shkak se ai që kërkon diturinë që ka zbritur Allahu në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadith ka më kon më i mëshirshëm ndaj krijesave të tjera se gjithkusht tjetër i mundshëm. Dhe kur jemi të mëshira normal, është mirë me shëruar dhe çështje tjetër, nëse mëshira më kon i mëshirshëm, nuk do më thonë më kon sufi. Më kon i mëshirshëm nuk do më thonë më kon dervish. E me hecë me krytë e poshtë, e me hecë me teshat shkyme me tregu modesti, jo. Më koni më shirëshëm do më thonë gjithë se cilit me adhon atë që Allahu subhanahu wa taala ka caktuar me adhon. Kjo është mëshirë ndaj njerëzve edhe ndaj krijesave tjera, mos i janë na që shohim të arsyeshme, por që ka po Allahu subhanahu wa taala. Dhe në këtë çështje ka mundësi disa gjona më do për synin tonë që nuk janë të mëshirshme. Në fakt jam synin tonë, por synin e munafikëve, në synin e njerëzve të cilët nuk e kanë kuptuar drejt atë me cilën e ka urdhëruar Allahu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe çka thonë? Por disa dispozita, për disa thyme, disa rregullave dhe veprimeve, disa gjunohave, Allahu subhanahu wa taala ka pru dënime. Për shembull, ai i cili vjedh shumën e caktuar në fe, çka do të më bëj? Me aprej dorën. Po të më kanë atë mëshirshëm ndaj tina, mos më aprej. Kjo është kuptimi i munafikëve. Jo kuptimi që ka pru Allahu në Kur'an dhe pejgamberi sa hadith. Ai që ka rënë amoralitet i pamartuar dënohet me 100 traume. Ai që është koni martuar do të mështihet me 10 deri në fyt e me gjujt me gur. Derisa i vjen vdekja, derisa vdes. Tash ja për sytë e munafikëve, të atina që nuk e ka mësuar fe, nuk e ka di fen që duhet. Kjo është e ashtër, është e vështirë. Nuk ka rahmet në to, nuk ka mëshirë. Po kjo nuk është e vërtetë. Ose pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë men baddala dinahu faqtuluhu.
ai që e shon del fesë islame, ato mbytme, ose ai që ka mbyt njëri në islam do të me mbyt. Në rregulla të cilat janë në rahmet. Zbatuesit e këtyre rregullave janë njerëzit që kanë në rahmet, mëshirë. Ata të cilët nuk i zbatojnë këto rregulla nuk kanë rahmet, nuk kanë mëshirë. Nuk janë prej njerëzve që i mëshiron Allahu subhanahu wa taala, për shkak se çdo veprim tjetër nga ajo që Allahu ka përcaktuar nuk është e mëshirshme. Kur e ka caktuar Allahu subhanahu wa taala, vjerëzit me aprej dorën kjo mëshirë. Dhe kush punon kështu është i mëshirshëm. Ata të cilët mundohen me nxjerr këtë veprim tek veprimet ekstreme, ata janë çufor, nuk janë musliman. Por të shihni se çufor mediat e tyre, davetit e tyre, thirrjet e tyre, në të shumtën e rasteve nuk janë të drejtuara ndaj individëve, ose ndaj thirrësve, ose ndaj xhallarëve, por ndaj asaj që ata kanë thonë. Ata nuk kanë një problem me një thirrës personal. S'ka gazetari, as redaksia e gazetës, as e televizion, nuk ka problem me individin që ka thirrë fe, po ka problem me veprën për të cilën ka thirrë. Dhe ata nëpërmjet veprës akuzojnë personin dhe veprën. Edhe musliman nuk e kuptojnë këta se që fort me këtë i kanë arrit dy qëllime. Udhjen e personave fetar edhe heqjen e dispozitës fetare. Nëse dikush prej thirrsave flet ose e praktikon me një vend për vendeve musliman, Allah subhanahu wa taala i forcoft e dënojnë atë që ka vjedh. Edhe akusin dorën, kjo është dënimi që ka thënë Allah në Kur'an, jo që kemi thënë na. Keni kush punë jonë, ka punë Kur'anit. Atëre shkruan çufarë munafikin, ekstremistat islam që ka punojnë. Kjo nuk është punë ekstremistave islam, kjo punë e festuar. Nëse lavirit i thuhet lavir, thonë ekstremistat islam, por kjo punë që është e personit e individit, e thirrsit, është punë që ka thënë Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Nëse thuhet se i martumi e ka këtë dënim në shariatin fe, quhen krejt çafirat kundër atij që ka thonë. Jo, nuk është problemi me personin që ka thonë, por problemi është me dispozitën, me atë që ka thënë, që ka në Kur'an dhe atë që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasallam në hadith. Dhe nëpërmjet kësaj, që fakti arrin të qëllime. Qëllimi i parë e lodhin çështje për atë thirrë që ka thuar këtë çështje, sa që ati i gati se i pamundsohet me dalë me fol për herën e dytë. Dhe çështja e dytë, edhe tjerët më nuk kanë guxim me fol për një dispozit prej frikës se mos më ndodh, sikur i ka ndodhur diku në përballë atina. Atëherë arrin dy qëllime. Është nol dikush mos flet si individ, edhe është janë nol tjerë mos flasin për veprën, e cila është temeli i konkurrencës së jonja. Nuk është që na kena thonë këto, po që ka thonë Allah në Kur'an e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith. Tash nëse i shikoni dispozitat të cilat i ka thuar Allah në Kur'an për shkelësit e rregullave, shkelësit e ligjeve që i ka thuar Allah subhanahu wa taala në Kur'an dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith, për shumicën e muslimanëve janë papranuar. Dhe shumica e thirrsave nuk gëzojnë me i përmend këtu. Me thonë se ai që pin raki do të më dënuar me 40 trome, ai që bën amoriteti po martuar me 100 shkopi, ai që është i martuar me shtin 10 deri në fyt. Ku jeton ti? Me shtin njëri në 10 e me gjujt me kur tërë të dëshmirti. Është kjo e pranueshme tash për muslimanët apo pranueshme? Dhe nëse e bojnë musliman dikun, çish kanë me reaguar këto? Në thojë za musliman e moderuar ose musliman bashkohor, çish reagojnë këto? Se për ata kjo është e papranueshme. Futja e dorës për vjedhjen për ata është e papranueshme. Jo se është e papranueshme në fesë, kanë fesë që ashtu. Po për shkak të davetit, të thirrjes që e kanë bërë çofor, muslimanët e kanë hesh për dispozitat e veta. Allahu subhanahu wa taala tregon për ata të cilët bashkë në rrugë, këta turuk, quhen fe, ata që dalin në rrugë e pleçkisin njerëz. Allahu subhanahu wa taala thotë kur ti zëni ata, preni ani durtë dhe këmbë të kundërtën, dorën e djathtë dhe këmbën e shmangë. Është e qartë, është me dorë thirrsi, me thonë se ai i cili del pleçkit në rrugë, Islami thot me aprej dorën e djathtë, edhe këmbën e shmangë, edhe i metet me një këmbë me një dorë, kjo është parim i fesë. Ama për musliman çish duket?
A është vepër e mëshirshme? A është vepër e pamëshirshme? Cila është? Me pamëshirshme. Ata realitet nuk është kështu. Ata të cilët nuk i kanë këto rregulla, nuk janë të mëshirshëm. Se mëshira e Allahu subhanahu wa taala prej rahmetit vet i ka nxjerrë këto dispozita për robët e vet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam derisa ishte me një prej betejave, edhe dikush prej muslimanëve, një grua prej muslimanëve kishte humbur fëmijën e vet. Në luftë, betejë kishte humbur. Dhe e lupte, s'u gjente. Mendoj se e kanë mbyt që fort. Kur e gjet. Edhe prej dashnisë që e ka gjetë fëmijën e vet, e ka përqafuar shumë. Edhe e ka shtrënguar shumë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Atarawna hadihi?" A po shihni që të gru? Qalu na'am. Thanë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, po shohme. Çka jo mërmenja, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a që kjo non fëmijën e vet në zjarr? Masi që e humbi shpresën që për e gjonë, e gjetë, edhe kapi e përqafoj shumë, fuqishëm, edhe e shtrengojë për vetën e saj, a kap tash me humbi në zjarë, thënë ja, kur se si nuk e bënë të thënë sahabët, thë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Wallahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Allahu subhanahu wa taala është shumë më i mëshirshëm për robërit e vet se sa që kjo nona për fëmijën e saj. Është më i mëshirshëm. Tash Allahu subhanahu wa taala me mëshirën e vet ndaj robërve. Nëse Allahu subhanahu wa taala në këtë dynjë është i mëshirshëm me ata që janë musliman, edhe me ata që nuk janë musliman, me krejt. Dhe për ato i lënë. Nëse me i pasdënua me atë që e meritojnë, i ke shirë të gjitha krijesat Allahu subhanahu wa taala për shkak gabimeve. Për shkak të Allahu subhanahu wa taala në një është më i mëshirshëm për robërit e vet se sa këto çufor që mendojnë se janë mëshirshëm. Dhe Allahu subhanahu wa taala kur e ka vendosur një rregull, zbatimi i kësaj rregulle është mëshirë dhe e kundërta mos zbatimi i kësaj rregulle nuk është mëshirë. Dhe çdo kush që largohet nga të shpjeguarit të drejtë, të kuptuarit të drejtë, të zbatuarit të drejtë të fesë që ka ardhur në tekstin Kur'an, në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk bën pjesë tek njerëzit të cilët janë të mëshirshëm, as tek njerëzit të cilët ka me i mëshirue Allahu subhanahu wa taala. Çështja e dytë, çështja e parë po ishte mëshira. Dhe mu tregoj mëshirshëm me të gjitha krijesat, me mëshirën që Allah subhanahu wa taala e ka përcaktuar. Qatë sa Allah e ka pa mëshirë, deri që tu, është që kjo, peqë një të arenë është që kjo. Dhe kretë ajo që e ka caktuar Allah është rahmet. Se prej rahmetit Allah në ka ardhur dhe Kur'ani, e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam edhe hadithin, gjitha, pe mëshirës tina subhanahu wa taala. E çështja e dytë është çështja e moralit. Ai që dëshiron me pasua sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe kuptimin e këtij suneti sipas kuptimit të sahabëve të xhamatit pejgamberit alaihi wasallam, edhe dietarëve tjerë që kanë marrë pas tyre, patjetër se duhet me pas moralin e mirë. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në atë që ka transmetuar Imam Buhariu sahih, akmalul mu'minina imanan, muslimanët me imanin më të mirën, më të përsosurin, ahsanuhum khuluqa, janë ata të cilët e kanë moralin më të mirën. Më të mirë të muslimanëve, besimin më të mirë që e kanë për muslimanëve, janë ata të cilët e kanë moralin e mirë. Wa fi sunan, gjithashtu është transmetuar në sunan, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, athqalu ma yudau fil mizan, masarani që ka me ardhë në peshore në ditën e kiametit, el khuluqul hasan, është morali i mirë. Dhe për këto ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la'ala khuluqin azim, ti o Muhammed e vërtet je me moral të madh. Dhe çështja e moralit që është përmend në Kur'an dhe moralin kur e kanë përmend dietarët nuk ka të bëjë vetëm me një çështje, por morali përfshin të gjitha veprat e robit. Saqë Ibn Abbasi kur e ka komentuar fjalën e Allahut wa innaka la'ala khuluqin azim, ti o Muhammed je moralin më të madh, ka thonë mana kuptimi i këtij ajeti është wa innaka la'ala dinin azim,
ti jenë fe me modhe. Thonë se morali e përfshin krejt fe, nuk e përfshin vetëm një anë, nuk e përfshin vetëm më konë mos sjell mirë me njerëz, nuk e përfshin vetëm mos më ranë në moralitet, nuk e përfshin vetëm mos me ofendu dikon, po moral e përfshin gjithë fe. Por këto ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, afqalu ma yudau fil mizan, masroni që ka më orën peshore, el khuluqul hasan, është më konë morali i mirë. Dhe morali i mirë edhe mëshira, të dyja këto cilësi e kanë venin, burimin, bazën, themelin e rregullimit në zemrat e robëve. Mëshira, edhe me një masia që e përmenëm ndesh në kalum, edhe imani, edhe rahmeti, edhe me një masia, edhe morali i mirë, e kanë venin në zemrën e robit, e kanë themelin në zemrën e robit. Përshte duhet robi me rregullua në fillim rëndësinë e vetë, me rregullua zemrën e vetë, që në zemrën e vetë më koni më shirëshëm, rëndësinë e vetë, jo më tregua i më shirëshëm, më tregua para njerëzve në zemrën e pas i këtë qëka tjetër. Nëse ka shumë prej njerëzve që para njerëzve treguan të më shirëshëm, ama në zemrët e vetë nuk e kanë që ato që e treguajnë. Në zemrat e bëhet i mëshirshëm para njerëzve për shkak të një interesi që dënë me mrinë, ama zemra vetë nuk është ashtu. Kurse në Islam do të më kone kundërta, më konë njeri i mëshirshëm në rëndësinë e vetë, edhe për rëndësijës vetë me nëzirë, edhe të jashtëmën e vetë me bo, sikur që e këtë menshme. Nga se paraqitja jashtëme është cilësia munafikëve, nëse së rregullohet rëndësia, kurse rregullimi i rëndësisë pastaj paraqitja e formës jashtëme është shenjë e besimtarit musliman. Por se kjo është çështje e vështirë, nuk është çështje e lehtë. Dhe thoshte Ibn Qayyim, Allahu subhanahu wa taala pas më shërua për çështjeve më të vështira që i kam po unë. Ibn Qayyim, Allahu subhanahu wa taala pas më shërua për veten e vet, thot për çështjeve më të vështira që i kam po unë, ka qenë rregullimi i brendshëm. Kjo është çështja më e vështirë. Me rregulluar jetën për gjithsesi në punë, me rregulluar atë që Allah ka urdhëruar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me rregulluar rëndësinë teme. Kjo është për çështjet më të vështira. Pastaj nëse rregullohet kjo është edhe kuptimi i hadithit në të cilin ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ala fil jasadil mudgha. Në trupin e njeriut është një pjesë e mishit. Nëse rregullohet ajo, rregullohet i tërë trupi. Nëse ajo është e prishur, është e prishur në tërë trupi. Ela wa hiya al-qalb, ajo është zemra e robit. Nëse robi e ka nënshtruar veten e vet, zemrën e vet në aspektin e mëshirës, se mëshira është që Allahu na ka urdhëruar mëshirë me të gjitha krijesat, atëherë e rregullon edhe pamjen e jashtme. Edhe nëse në aspektin e moralit e rregullon rëndësinë e vet, i rregullohet edhe pamja e jashtme. Kurse nëse është rregulluar pamja e jashtme, kjo është cilësia e munafikëve, për të cilët ka thënë Allahu subhanahu wa taala, fa idha ra'aytahum tu'jibu ajsamuhum, nëse i shef ata të çuditi në pamjen e jashtme, sa tregohen të mëshirshëm, sa që thuhet Abdullah ibn Ubay ibn Seluli, Allahu subhanahu wa taala madhkoft atë, ka qenë për njerëzve që më së tepër ka thënë salavat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Munafik. Ka shkuar Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. E tu i fërkuar durt, Allahumma salli ala Muhammad. Wa min an-nasi, në jetën tjetër dhe Allahu subhanahu wa taala ka për njerëzve men yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya, që kur të fol qash tregohet se është i mëshirshëm ti për një me, thosë që ashtu është i mëshirshëm, sa që mashtrohen njerëzit nga ajo që e ka thonë ai. Kurse Allahu subhanahu wa taala e din se çka ka në zemrat e tyre, edhe që fort që tregohen para njerëzve, e tregohen kanë edhe musliman se janë të mëshirshëm, kjo nuk është e vërtetë. Allahu subhanahu wa taala tregon në Kur'an se ata ndaj neve kanë mbledh, shumë kanë mbledh. Wa ma tukhfi sudurhum akbar, mbledhjen e vet e kallzojnë ata me gjuhë shpeshherë, por atë që nuk e tregojnë ndaj muslimanëve, e që di Allahu subhanahu wa taala që është zemrat e tyre, thotë Allahu është shumë më e madhe se sa kanë të folë me gojat e veta. Ata që fort të folën për musliman, her pas here e nxjerrin mbledhjen e vet që kanë zemrat e veta, por në shumicën e rasteve tregojnë munafiqët me botën e me njerëzit e me musliman dhe nuk e nxjerrin ato që e kanë zemrat e veta për neve, e ato që e kanë zemrat e veta për të keqes është shumë më madhe se ato që e shprehin. Kurse ne që e pasojmë sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duhet të përpiqemi që
që më konë të mëshirshëm, ashtu sikur që na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala, edhe që na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe ta rregullojmë atë që është e brendshme jona, pastaj të rregullojmë edhe ato që janë të jashtme në gjithë secili prej neve. Kemi mu taku me Allahun subhanahu wa taala dhe nuk ka dëshim këtë çështje, as nuk ka mundësi më mshef. Allah subhanahu wa taala ka më në lemrua, ka më në nxjerrë në shesh ato të cilat e kemi publiku dhe ato të cilat i kemi mshef. ومن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. أي شبشتان لزوم الجهنم أي جنات أي كشمتوه. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم، أستغفروه لكل ذنب إنه